deeper. Irin Jesse Mariana. Perhaps we're talking about Jesse. Okay. Është njerëzore. Mos më thuaj gjë tjetër, po mirë ngjese natën e mirë, themi njëri tjetër. Eu. Ande nga ne kemi edhe Hasmit i thotë mirë ngjese natën e mirë. Së shështë të rritë në punë, për respekt. Unë respekt kam për këdo. Natën e mirë më ngjese i themi edhe anë miku ti thotë ande nga ne. Respekt i ta kesh për gjë tjetër. Oh, atërë ajo është interes. Nuk hymë të mardhënjë njërzore, hymë të mardhënjë dhe interesit ajo. Me gjithat, zonë grua je, po të respektojmë, po gabim e ke. Ka shumë salat. Lërë njërë të pjusim. Se ullëzimi ishe këpusin që shka që është bërë, po s'kemi këtë qënjë gjithë. Edhe ka straveca dhe se këpusin pësojnë fundë. Kecat, pullat, poni, gëmari, gjatë kohës i bëjmë punët duhet lirojnë. I këfut e gjithë. Shio e lirin. Ej. Ndej. Po e një një e kush? Skartë. Buqua, keni mëjtë mëjtë diqka? Jo. Ok. A mjellë dhina, ke mjellë? E mjellë unë. A të është të mëjtë? A të mëjtë? Ma. Se ke lëvizë shumë, ke shumë e shumë. Nëse hamë, si më të mëjtë mëjtë. Hidhe mujmë. Jo, hidhe me zori. Dhe të mëjtë mëjtë. Ne u futëm dhe, si shumë. A, në kanë përësit, që ditë. Edhe nuk kemi hëse jemi. A të më lunin të se ka marrin e marrë më kohën. Si fëma? Po. Ec, Luna! Ec! Ec! I bëjmë punë në themeli, jo punë të në pradhesh. Jo edhe vështirë shumë. Sa më shumë kalon koha që me vështirë të bëjt. Kjo nuk do vlej për Valerin, sigurisht. E minë Artemisa të shpëtove. Në kooperativ me shku e qingjim E në riu i fshati tring, tring, tring Do kulot e bigje shpati tring, tring, tring Gjithë ngrinë mirë Gjithë, e si sikur kemi shkojmë në supermarket që japin ato? Që janë? Po pra, po nga duhet më shumë këshu, po thë shumë, për të rrujt ushime të pangrirat, të fresta. Për shumë, ushime dhe prajnë, po t'i fuzësht aty, ushime dhe bën arvull.
të ulem unë, ande e ulesh të i këtu shpirtin. Po. Ajo, te psia, te nxerja, që ka të gjumësh? Ka së më duke të është këtë. Ka një java, ja. A dhe e blemat për shumë? Tre ditë. Së ditë është të funksionojnë, në të antonat. Cila? Për pjesë në monedës që gemi. E pra, se është e ispe, ajo, shumë i mira, jo, për shuta. Që i bëjt birave me të. E zeza, me vërte. Po ti në qovë zotë të është të shko kërse ande, që në kërse në këtu. Ti isha atje dole këtu. Unë mendova se pëlqeu shumë. Po, dole këtu se unë zot mbi diellit, kisha nevojë për gjysë lykë, mos mbi drita. Ti kërce aty, na kërce këtu. E tu po mua bëti kërce. Kërce aty. Unë jam çefin tim, botën tim, ti je botën tim. Po çefi, unë jam çefin tim, tash i thosh pia jote kjo. Ti na jep këtu. Ti na dole para. Unë dola këtu pse e ke marrë me tapitje? Ashtu siç nuk e marr as ti. Shko zjo Elson edhe kërse dil një aty dhe këndoni këngë italiane edhe qilin. Kur që majmi ne? Unë jam individ, nuk jam grup. Ne, unë jam grup. Të lu? Pa, unë jam grup. I kam gjithë këto, këshu i kam grup. Edhe i marrë dhe i them, shiko, këtë të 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 e marrë të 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 Unë të më thënë një super pronë, një super investim. Dhe në këto 9000 metra, ti ke mundësin të zgjohesh dhe të kesh për balë një klonë që bësë si kur kërcen. Kjo është fatkesia me madhe në këtë fermë. Nga da, qa muzikën. Yes, great. Nga mbarazit të hangrëgë i deri sa plasi. Zanzibar. A që ishte? Zanzibar, të tja, asë e marrë në ja i fo. Asaj do t'i toj dhe. Së më ndova që edhe mund t'i tja, po dhe i dhe. Po, i varë se. I varë se. Një Zanzibar. Do bëjnë sa svita, do them zdu t'punoj. E kam një iPhone. Marazi, shkret! O Valer, pse e ka që mirë? Lype, lype, se do t'a gjesh. Po, që mund s'kam që të lype? Pije, pije detin, të zbulosh sekretin. Që pala? U dërzove? Unë ke ty? Po, fillon të lasë, se dhe s'do të lasë. Unë ke ty? Po, të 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 amë, po, dhe tani po thore se s'do të lasë. Si s'do të lasë? Mama, mi. Sa bukur. Unë bukur jam gjithmonë. Ti? Mjafto të mos ndrosh mënyrën e shikuar, ç'është i kundërshtrimit. Shkaj. Kishte më malli? Po shumë. Po kam 2 në 3 në që të mzej gjumin. Dhe them si ka mundësi ta shoh një herë për ballë. Nuk dukesh as solare sa herë tjera. Edi. Të kishte më mbuar solaritetin. E po nuk duke më kështu. Buxheti është 100% dhe është 91.000 lek. Pa. 10.000 lek dita. Nga 98 u bën 91, po, aq është i bie. 98. Buxheti plot për 13 persona, 1.000 lek dita herë 7, iku 91.000 lek. Po. Dhe ulet. Në total. Me këtë shifër mund të blini gjitha ushqimet e dini se funksionon. Nuk mund të porositet asnjë artikull për 7 ditët e ardhshme, kështu që çka kemi për të porositur, porosisim tani. Koha për t'a plotësuar është 60 minuta, duke filluar nga këtë moment. Duhet t'jeni në gjithë prezent. Qysha për nga pjena ne. Thank you.
Janë me emra? Bravo! Sa shishme. Shme mirë. Vërtet perfect food. Hajde, hajde, ti vetëm qaje, pra po e të qeshe, ti të vishë si e malo. Ju lutem më dëgjoni një sekondë dhe lejni punën që po bëne. Pa. Për pjesën e lavanderisë. Çdo rrobë që do lahet, tani e tutje, do merret në tel nga secili person dhe do vendoset brenda në dollap. Ose në sunduk, kudo që i vendosni rrobat. Nuk do ketë më asnjë rrobë te pjesa këtu ku super. Vendosen që rrin me javë dhe askush nuk i del pronari rrobave. Kjo një. E dyta, lavanderia sa herë që të bëhet, do sistemohet edhe pjesa e çizmeve, do me thënë, gjithë e cilin nga ne ka për detyrë që kur të mbaroj punët e stallës, ju lutem, pastrojni çizmet ashtu si që duhet dhe vendoseni, renditini në mënyrë që mos të duket rrëmuaj. Deri sa të na sjellin një raft që do kërkohet, nëse do na sillet, kur të lahet pjesa e verandës, do pastrohet pjesa qymyri, kiri që mbetet aty, dhe çdo gjë tjetër, do me thënë, kur bëhet veranda, nuk mblidhen tre gota që vendosen në tavolinë, dhe mbaroj muhabeti. Lahet në tokë, pastrohen gjithë tavolinat që janë jashtë, pastrohet ambienti që kemi mbrapa, pjesa e frigoriferve nga ana tjetër, deri ku arrim që lajm te çesma. Do të thënë veranda është gjithë pjesa L. Kush do vendoset për verandën, duhet i bëjë gjithë këto gjëra. Mos mendoni që keni thjesht 3 gota për të... Janë 300 gota ose 3000 gota, jo 3 gota. Këtë mos e thuj 3 gota, janë 300 gota. A do më dëgjosh një sekond? S'ka me qenë një person, është 2 persona. Jeni 3 persona ose 4 persona që të bëni lavanderin, këtë verandën. Kur them 3 gota, do të thot që thjesht nuk do mblidhni gjëra që mbeten mbi tavolinë, por do bëni dhe pjesën tjetër. Kjo është e gjitha. Po, pse mendon se kemi botëshi, se po të shofi që i këshu si prepotente? Nuk po flas me prepotencë. Se ne kemi... Ne kemi lavë gjithë pjesën. Ka disa ditë që ajo ka ngelë në atë lloj mënyre dhe prandaj po them që duhet pastruar dhe bëhet vetëm për të hedhë ujë. Mirë, dakord. Mos thuj këto 3 gota, 5 gota. Po. Thjesht na cakto. Mos mendoni që do të thënë duhet ta bësh. Mos mendoj fare se jam dal 6 herë verandës, mendoj unë gjë. Fare, nuk kam çfarë mendoj. Po ti ke të prekësh se unë nuk po të vij. Po prekë za pjesë verandës, mos mendoni është çik fjalë shumë. Mos mendoni se 3 gota do të vesh pun hajtë. Mos mendoni. Është shumë vështirë, është shumë vështirë të dash kuzhinë një herë dhe. Mos e merrni për po të thotë gjë. Është fort për krejtë. Po them në përgjithësi, kudo që të jepet veranda, mos mendohet që është një punë se e kam dëgjuar shumë shpesh, jo vetëm kur kam qenë unë kryefermer, po dhe tjera do marr, nuk e kam për ty, po hëse bëj verandën. E sepse duket si një gjë kështu, të bëhet siç bëhen gjithë punët e tjera brenda. Ne kemi lart gjithmonë, kështu. Vetëm për këtë e kisha. Okej. Të ndihmoj. Që ta marrim gjë. Që gjithse kush kushtohet nga gjumi, sistemi me krevatin e vet, krevat e vet ka të kaq. Jo, më të kam fiksi siç e dua unë. Kështu e dua. Kështu ndiem komfort. Po, edhe mund të dua shumë gjëra, këtu nuk bën ashtu. Ja. Këtu besoj se të pengojmë, mund të pastrosh tokën. Këputit i kam gjitur me krevati. Okej, okay, vazhdo. Së të prish asnjë lloj pune. Okay. Ja. Krevati më është perfekt, unë shumë pëlqen të flim, mbi rroba. Okay. Mos e nga smu fare. Ke qëtë më në urna, banana. Banana. Unë pas si urna. Po pra, po urdhë, haqë u fa pastrojë të mërë ndërë. A është ndarje dhe tyra? Është ndarje dhe tyra është më të mërë. Po dhe tyra është urdhë, dhe. Dhe tyra është tipo dhe shë mëse bëjë, se vetën të regonë.
s'ka lidhje. Po jep dini mrapa në prime, po s'ke punu. S'ke punu? Po për veten e kem. Unë jam person që kam thënë ajo. S'ke punu, s'ke punu. Dikush për shembull, të paktën kur kam qenë unë kryefermere. Unë mendoj që kur kam qenë unë kryefermere, kam qenë personi që është shërbuar më shumë. Po prapo, më thanë se baj, filloi debati mrapa, dozina ne këto të dalin prime. Po pse mos ta bësh? Po e mira më e bën, po e bën apo? E bën. Jo, jo, shiç çfarë them. Ti nëse s'do ta bësh, unë nuk do të vi, do të them se s'e bën. Jo, s'ke lumen shumë vëlla. Ti, unë t'a japë si detyrë, ti po dojshë bërë. Ti po dojshë bërë, ti po dojshë më së bërë. Ti din. Po bra. Se si vendos me... Se cili vetën përfajsojnë të parë, si shëse kemi përgjithsi kolektive, që ti din aton me qenë cim pleja, jo. Por janë dhe njës tu që unë i bëjë vetëm, kur për në i bëjë vetëm për respektin e ty. Për ty, për ty, për Marianën, tjetë për këto që rrime dhe, për tjetë nëjë tjetër, fare, së marë munim në rrishë shumë. Pa tjetër. Gjithë lidhen. Në fshatë, kur zdojnë me hangrë, se fëmija nuk e para për që në të hanë ushim me regullë, si që do atë thonë prindër, edhe merë në dullë në salgamit e hanim atë. Ka aromë dhe shirë shumë mirë. Edhe hajtë edhe... është e shëndechme, nuk është e keqen, është e mirë shumë. Faktë të kishemi shumë të lastuar si... Me të abim shpirë që majtë hunë, ku e abim njëri tjetë i patë... Jemi shumë, pak në prishet qefi. Po, pra... Kujdes se ke një grënd. Më shumë e rejerë. Ua, se e mirë. Unë së temë këtë. Ka përve shumë një nga një këshurë në të dvoglë atëmë, përve, ashtu. Në s'kanë miza? S'kanë miza, s'kanë gjithë, se me ka stili ta mora tre, është nga këtët dalët. Njëzit i hanë, të në gjithë kohës. Këto? Hajë bashkë me të. Bashkë me të? Ka shije, po. Nuk ka zjarë i qëtë. Se janë sapo të shumë, sapo të kryuarë. Bep, ka një herë kur me nënë si të rrugullu punë, ta di që do prejsh punë. Në thonë drejtën. Tëm ne të katër t'jemi? Po. Që e nervoz? Lopa! Përke! Ku je mërë... Ku je mërë... Are pjasta me kokë. Bu. Bu. Na. E. Bu. Bu. Atë në rrugën. Shife, kalu edhe vetë. Pra. Shko sa një përë. Shkallit të shkua, tu e lënkret më... Këtheni si u vetës. Wow, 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 wow. Shkallit të shkua. Mrapa, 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 mrapa. Ec, ec, futu, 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 futu. Ec, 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 ta marë drejsh i bëhën. Fut në mena, ja marë drejsh i bëhën. Zet, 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 futu, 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 futu. Futu mërën, futu mërën, futu mërën, futu mërën, futu mërën. Kape, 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 kape. Zet, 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 next. Hëtë me pull korendi. Hëtë. Hëtë. Move, move. Hëtë, zetë rejshën. Zet, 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 pëpë, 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 pëpë. Kujnë e mërë pula? Kujnë e mërë pula? E, hame dhe, në dhe. O, dhe, jam rëpë, jam pulë, pa hape. Hape se më hamë pula, dhe. Jo, se pëngon nërën, të më zashtu e shumë. Jo, dërën se pëngon, se dhe shtu për më këshu. Shtu e pak më këte? Ja, mirë shtu se pëngon dërën farë, shite? Këte vendosim këto? Ne dërën se dhe shqyëm, jafton, se dhe i batë spenceri. U, sa vap. Një dhe vajti këtu nga poshtë. Ikë merë këtë ti, nga dhe stëkun. Jo, jo, pritë, dysheqën, këto i marrin pas taj. Dhe gjo, vlajnë, se dysheqën është gjë me lese, kam punuar me dysheqë. Po, mirë mëjë, e transportojmë, Më shumë më pengon, po e mbajtëm dyshe, me beso. Merë këtë dhe atë, kaqë.
Më beso, vajnjë më shumë më pengon se sa më ndimon. Kishim e jabu me emrin tërri qeni tonë, se zinim si t'ja vini me emrin, edhe tër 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 në përshfi vogën, tër tër tër, e mbeti tërri. Maces, maces jabu më kuqe. Kuqe, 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 kuqe. Kuqe, tërri dhe kuqe. Masja jetoj 9 vjeç, qeni jetoj 13. Lese më perra pe keni umbër të gjithë. Qe baby gjia, vete në mes të natës ti. Mora ujë në pusi. Se po më tremë. Se po më tremë. Jo, jo, për kjo. Mora ujë në pusi. E gjithë e gjithë plako? Eshte, si ku shkru në Google, në një gjithë në... Edhe da të të shqipë. Dhe të gjithë është i qështë i mori role dhe tha shumë bukur vetë aty. Po tha, si gjithmonë. Mora atë që deshat. Jo, tha mori që deshat. Ti tha... Nga tërë e gjithë fermën, i tha jo, po... Po, në fund fare more. Në fund fare more, ja arrite. Po, ja arrita si gjithmonë. Si, ja arrita si gjithmonë, bravo. Kjo gjithmonë, ja që era e fundit, ta që të shumë që a do arime. Me që pas ka kështu që kujtoj se mori vetë. Më nga bëtë të nga thonë regullo mikrofonin, me nga ma të keqen. Jo, jo, jeme, jo. Kot, i ku ta nësë kam për ku. Si e ke këtu gushën, sa të mirë që e ke, na. Janë nga kështë se është i but këteja. Nga kjo këteja, atë të e pëteja, ja. Se më qëtë në zërë, do jenë protest me 12 pikat e mija. Ora dhe me 24. Po të protestojnë e sërë. Edhe tje? Pas këni për në... Ku të protestojnë? Vë folin me protestu se në nëmër një. Në të dy të protestojnë? Unë jam Klye Filmele. Edhe për sensibilizu njështë të jashtë. Është simbolike, po është e bukur që zhvillohet brenda një ferme. Edhe po mendoj kështu, ta nisim me protestat e para. Do shohim, do na dëgjoj ditë apo jo. Për kërkesat. Nëse s'do na dëgjoj, no, siç ndodhen për protesta, do fillojmë dëgjojmë, do dëgjojmë në shtëpi. Marrim zorrën e ujit dhe ta lagim. Okej. Okay. Jo për ta dëmtuar. Patjetër. Nëse nuk na dëgjon me zorrën e ujit, do ta intensifikojmë duke gjuajtur me gurelec. Okej. Okay. Do bërtasim, do bëjmë, do vi i pikë që do nga dëgjoj. Nëse nuk nga dëgjoj nësa shur, do shkojmë grevurie. Përshë grevurë në uris nuk i... Nuk ka që bërë, do nga dëgjoj, kupton se unë e kam darë mëndin që do t'i shkoj deri në fund. Do t'i shkoj. Do thoja, që doni, kjo është planit është, do thoja që doni, mi e i themi, duham lumenjë më të pastër. Këtë lumin që kemi brënda fermës, ta kemi të pasë, dhe një po të shkosh të shofësh lumi. E di, kemi pa atë. Kemi pa atë ditë. Edhe aty më lindi si ide. Ka shumë mbetje plastike që vinë nga lartë. E vitme që ne kemi ndorë është të pastrojmë që ato më shkojnë detë. Por kjo nuk të pastrojnë nga në dy. Duhet të pastrojt dhe të bëjmë bashkë dhe gjithë fermerët. Nuk vinë gjithë. Qëfar plani miqë? Në asë në të ndërë për të shtusë dhe djerë. Ja, përse i kjo. Nesë të deklarat, nuk nesë të mërë dhesh. Dhe ikim qikë më të vitë përçko? Pa. Ta shikoni nesë të në gruat në shuar atë dajnë në karakterin e vetë pas dajnë. Dikë se kena zdo në, që do thush, o hyrë? Hajër, që do thush? Kam më mohbet. Po ne presim. Do ta bësh publik apo? Jo, do të thënë foto me ta që kanë Instagram i ke nuk ishte si ajo e dronit që ishte më shëfte. I kam po është. A? A sa të sfondi? Kam po është tjetër gjë, vi këtu të flas. Është tjetër gjë, ha? Po. Vaj shumë e madhe. Jo, s'është e bërë shumë e madhe, pas nuk i ke. Aty po të shëf,
Një Shqipëri e tërë bashkë me farefis, me të rinë të komentojnë, plasë. Kam bezdilë të, s'kam njërë. Me gjenë, unë kur nuk presë familjarët e mi, që... Si nuk i presë? Do të kur se presë mundin time që të vinë, të më takojnë, apo të më marrin, të flasë në telefon, në të presë. Mund të edhe të pasë e syrë, jë gjë e keqë. Të mërgojë, gjithë Shqipëria të kapë syrë, flasë të gjë. S'kishim, bas meje. Ka buqëzim. Ka buqëzim. Si kërkojnë shpresën për 9000 metrë. Dhe do mbahet më gjatë deri sa të marrë fermën. Është një formë anarkie kjo, mbuluar apo është jemi të hesh? Kjo është një formë dembelizmi më sport. Ai mos bëjmë asgjë sikur jemi të indinjuar. Shiko, ka diçka. Mënyra e qasjes. Megrafon. Mënyra e qasjes në këtë moment është pak e gabuar. Sepse po thua do me thënë që do bëhet një protest dhe e shkret ati se që do ndodhi dhe e shkret ati në që se nuk përqafohesh dhe nuk e bën këte. Ky shkërcënim. Jo. Po, shkërcënim. Dhe mënyra më e mirë për ta bërë këtë gjën si që ta shpreha dhe më përpara do ishte në që se ju keni ankesa. Po. Shtrojni një herë këto pika të shqyrtohen. Po, në qoftë se keni dhe janë realisht për të shqyrtuar. Dhe pastaj, se kështu ndodh zakonisht, dhe pastaj nëse nuk protestoni. Hajde dhe protestoj dhe unë me ju. Nuk kape mua, por nuk më kap dot. Po nuk përpiqesh me të kap fare. Përgjigja është direkte. Unë nuk kam as laps as letër të parashtroj të kërkesat. Unë do vi nëse të dera. E ke një sër laps, po ti je aq i, po mos ti je aq dembel për ta kërkuar e gjë në shtëpi. Tak, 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 tak. E ke një sërë lapsë. Dhe qojë të Albano. Qojë, dhe të dhe po bjetë dera. Dhe qojë shti. Shtife ti gjitha ta që punojnë janë ka ditejas. Dhe themë, unë jemi fermer e pak naqër. Ka përzim. Tani një sekund, një sekund. Jo pra se, tani një në drua. Së ta them do të sot se... Se se ke mendu ako? Jo, ka menduar. Dhe konspirat protest. Edhe na e bëjnë që sot edhe në në protest. Po mirë, qëllimi kryesor është? Është një kauz. Është një kaos shumë e madhe. Natën Florian, mirupafshim. Natën Albano. Me zi po presë të gjë kauzën, ëh? Mëngjesi, takojmë nesër, në mëngjes për punën dhe pastaj për protestën. Mos thimë njëherë, mendon ai kauzën. Po tani kauzën. Ha, ke kauzën. Duam Filipina, se duam Filipina të kauzën. Inshalla nuk shkon vesh shurdhët kjo kauza. Kaç po them? Jo, që mos i shkoj, se un jam shumë racionale. Nesër do shkatrohesh. Floriana Galliu të mirëpres nesër të njëshe. Okay. E, po zdo të një gardin, ha? Gardin jo? Tani, Flori, se tani që se të mbi emrin, e dyshoj shumë që do këtë sukses protesta juaj. Se kësha me nuk dhe. Ma e men që kam për po. Nesër të flasësh nga dritarja njëshe. Mbi emrin flet vetë. Okay. Jo, zemra, e, jam oke. Ju tha? Thjesht nesër duhet zjohem dhe duhet ti me veshur që ti pres të gjithë. A, mërë Flori, ku e ke fut vetën? Dhe një herë që dua ta shijoj unë këtë krye fermer lëkun, si më le njëri. Me këtë këtu njërës ti je ma e vërteti. Edhe pse ti e limiton vetën, e di, nuk fol shumë, nuk fol shumë në aspekte e le fjalt me shku e kupton. Po të shofë sa kontrol ke, sidomos ku jenë kushtinë, ta shofë si e kontrolon. Edhe ti si e kontrolon gërgjinë, që shtu e kontrolon edhe ti jetën e vetë. Po këtu, e kupton, së më ndësh, ati e ku e gërgjinë, ti e ndjerë vetën. E marrë këta, asë nuk të duhet të ndim për kërkush, e kupton, krejtë më ndësh me e për vetët. Adin, vetën si lëviz njeri, më ndë me vrejtë. Sa i menaxhueshëm. Sa i menaxhueshëm, sa punëtor, sa kontrollon. Sa, po, sa si e pun. Dhe më sonë ti dosën e tjera, mund të më thonë se
Ses, jo se sputësh, ama je shumë mëshme për motion që je, sikur ti nuk reakton te për gjithçka. Edhe unë jam afru me ty se njerëz dhe mirë e kam qef me dite, kupton, edhe unë jam njerë mirë dhe këtu ma ke mua, vërtet ma ke mua, edhe vërtet nuk e kam mas njëse me hide, edhe e kupton, nuk, jam e vërtet. Kjo i dhe jashtë. Ta është një si ty, kjo jam edhe jashtë, apo jashtë normalisht nuk e kemi kamerët, nuk e kemi kritë të senet edhe duemi me limitu të senet, ka mundësi se jam edhe ma mirë jashtë. E kupton se nuk është sepse kamerat janë këtu edhe jam ma keqë. Kamerat edhe të blokajnë, kupimin që mos po gabon edhe nuk fletë farë. Mhm. Edhe rinë. Nëse kur nuk janë kamera, mundësh me qenë edhe ma e fort, edhe ma e dopt, mundësh me tregu emocionit ma mirë, mundësh me bë për shoqëri për njerëz rreth teje më shumë. Këtu normalisht jemi të njoft njëri tjetrin, nuk e dimi njëri tjetri si njerëz që e dimi jashtë, e kupton, një vit, dy vit, tre vite. So, është krejta jo edhe, e kupton, pak çudi për trunin, sikur jemi të njoft njëri tjetri, jemi të nejt me njëri tjetri, jemi thunë ati që atë, edhe kjo është përgjigje ime përgjithmonë, ose krejt njërë që kanë qëtë në rreth meje. Unë e tëri hajmë bashkë, flejmë bashkë, nuk është vetëm flejtë qështu, po për të cia kupton jetë shpia ime, ose flejmë bashkë, jemi të kalu bashkë. Hajmë nga një tavolina, në qojmë një një tjetëri, kalojmë kohë me një një tjetëri, ti e pjesë e jetës time, dhe njërë që janë pjesë e jetës time, unë e respektojë.